Sigurisht, teknika më e fundit inovative për të parë mjëllë kur të re, me porët më të ngushta, për të përfruktuar një lëkur pa njolla, për të rritur rezistencën, një lëkur me volumë. Gjithashtu, është një teknikat më të përdorë dhe më të preferuara ku të në botë, për lëkurat të dëmtuara nga akmet, për lëkurat në ike. Në rrasin dhe fjallë e kemi një lëkur e cila ka marrë njolla nga tjeli, duhet të përfitojmë të pastrojmë njolla dhe të përfitojmë lëkur të pastër, elastike dhe voluminose.